është munduar prej vitesh të ruante në një kursim nga pensioni modest që merrte, por duket se kjo gjë i ka kushtuar me jetë. Kjo është historia e dhimbshme e 74-vjeçares Fatime Hida, e cila u gjet një ditë më parë pa jetë në banesën e saj të rënuar në fshatin Mihajas të komunës së Bërzhitës. Shtatet e katër vjeçarja Feride Hida jetonte e vetme në këtë banesë deri ditën e djeshme kur u gjet e pajetë nga të afërmit e saj. Dhoma e cila ka shërbyer si banesë të moshuarës është tërësisht e shkatëruar. Kjo ndoshta pas kontrollit të grabitësve në kërkim të hollave që 74 vjeçarja kursente. Ndërsa i vetmi luks në këtë ambient duke se është ky televizor që asaj ishte dhuruar nga një shoqat holandeze. Fare pranë me të, ndodhej kasollja e bagëtive që e moshuara u shërbente dhe përmes tyre siguronte ndonjë të ardhur. Mes lotësh, të afërmit tregojnë momentet se si e kanë gjetur të pajet trupin e të moshuarës. Na gjetëm ka ora 3-4 kështu. Mbasdite? Mbasdite. Po gjithë ditën nuk e kishit? Jo, nuk e nin fare. Përmes, nin kështu, konti, jo, kështu. Kështu, këtu i kishim lumë, me robe, me rrece, kurse këtu ki komë, nin këtu i kishim lehtë me tërkuza. Me tërkuzë në vetë, mos lute. Por kë nuk ishte i vetmi rast që 74 vjeçarja ishte grabitur dhe dhunuar. Të afërmit tregojnë se një situatë ngjashme asaj kishte ndodhur dhe 2 vjet më parë, por autori kishte mbetur i pazbuluar. E një fojtë për njënë stregonde mo. Policisë i tregoj që kishte... Ma nuk e di, nuk e di. Atje se di, vetëm ato e di dhe nuk e di. E në parë haja ka qeni i gruha me flok gjata në këto. Gru, ju kisha bosi gru me flok gjatë, kisha vun për rrugë, pa ka qenë burë, e ne ka vun këshon flok falsa. A ne kisha marrë në gache, ne kisha marrë kodun që kisha mom litarë në gjitha. Fatimia ishte një grua punëtore që ndonë se fati nuk i kishte ecur, mundohi të siguron të vetë të ardhurat, duke mos ju bërë bar të afrme. Trupi saj u gjeti pa jeti lidur këmbë duar, dhe si pas policis, vdekja i ka ardhur nga asfiksia. Policia ka shoqëruar deri tani rreth 20 persona, kryesisht banorë të fshatit për të marrë në pyetje, por ende nuk ka ndonjë të arrestuar për ngjarjen. Nga të thonat e para dyshohet se edhe këtë herë shkaku është bërë grabitja, pasi e moshuara pak ditë më parë kishte shitur disa bagëti.